Përshëndetje të gjithëve. 2020 ka qenë një luftë për të gjithë ne. Ndikimi COVID-19-s tregoi dobësinë e shtetit tonë. Ne pam rritje të papunësisë, çmime të larta, më pak mundësi dhe më shumë shqiptar që largohen nga vendi ynë. Shumë shqiptar po luftojnë për të mbijetuar. Uroj me zemër të gjithë shqiptarët e mi që 2021-shi të sjellë shpresë të re, energji të re dhe më shumë mundësi. Kjo është edhe arsyeja e angazhimit tonë, të rikthejmë shpresën në Shqipëri. Një Shqipëri më e mirë po vjen. Së bashku, ne mund ta kthejmë Shqipërinë të ndihet sërish si një shtëpi dhe të mbyllim këtë kapitull tranzicioni. Gëzuar vitin e ri 2021, Zoti i bekoft shqiptarët, Zoti e bekoft Shqipërinë.